Qeveria njoftoi se ka hequr masat e përkohshme që ndalonin aksesin në platformën TikTok, pas një rishikimi institucional dhe adresimit të shqetësimeve lidhur me sigurinë publike, sociale dhe digjitale, veçanërisht për fëmijët dhe të rinjt. Sipas qeverisë, masa e miratuar në mars 2025 kishte si qëllim mbrojtjen e interesit publik dhe krijimin e dialogut me platformën për të vendosur mekanizma të rinj sigurie. Sot autoritetet po bashkëpunojnë me TikTok për filtra mbrojtës, kontroll të përmbajtjes dhe procedura më efektive për raportimin e shkeljeve. Vendimi i qeverisë shënon kalimin nga masat kufizuese në një fazë të monitorimit aktiv dhe bashkëpunimit ndër institucional, ndërsa po hartohet një plan ndërgjegjësimi për fëmijët, të rinjt, prindrit dhe mësuesit, me qëllim edukimin digjital dhe ndërtimin në një kulturë sigurie në internet. Megjithatë, kritikët vënë në dukje se shumica e masave që propagandon qeveria ekzistojnë kryesisht në letër, ndërsa TikTok vazhdon të jetë një platformë ku raportohen raste dhune, ngacmimesh dhe viktima midis të rinjve. Shumë shoqata dhe prindër kërkojnë masa më konkrete dhe zbatimin rigoros të mekanizmave të sigurisë, përtej deklaratave dhe planifikimeve.